Një lajm I mirë për komunitetin shqiptar në ishullin e Kretës. Nga data 17 tetor ka filluar linja ajrore Iraklio. Ky njoftim e ka burimin nga Ambasada e Republikës së Shqipërisë në Athinë. Nisja e fluturimeve në linjën ajrore Kret-Tiranë dhe Anasjelltas përbën një zhvillim të shumë pritur nga komuniteti shqiptar në ishullin e Kretës, por njëkohësisht dhe një kontribut për forcimin e lidhjeve midis dy vendeve tona. Ky zhvillim përcakton dhe një premtim të mbajtur dhe është si rezultat I bashkëpunimit me kompanitë ajrore greke, të cilat treguan vëmendje, përkushtim dhe mirëkuptim për një komunitet të përkushtuar, një komunitet aktiv dhe të lidhur me adheun, siç është komuniteti shqiptar në ishullin e Kretës. Lehtësimi I lëvizjes nëpërmjet linjave ajrore është më shumë se një përmirësim logjistik. Ai është një urë midis dy vendeve, është një urë midis njerëzve, familjeve, kulturave që ndajnë vlera të përbashkëta dhe histori të ndërlidhura. Le të shpresojmë që këto linja ajrore të kenë vazhdimsi dhe të shërbëjnë më së miri komunitetit shqiptar në ishullin e Kretës.